Projekti i bashkisë së Fierit për të ndërtuar parkun qendror të qytetit duket se po shkon drejt finalizimit. Një objekt dy katësh pranë xhamisë së qytetit është shembur sot, ndërkohë ka mbetur edhe një objekt tjetër i pashembur për t'i hapur përfundimisht rrugë zbatimit të projektit. Në zbatim të projektit të bashkisë sot ishte parashikuar të shembej edhe ishmarkata e Fierit. Shembja e godinës 100 vjeçare u shtyp për një moment tjetër, pasi INUV hasi në kundërshtin e pronarve. Drejtori i INUV në bashkinë e Fierit, Hader Çako, teksa debatoi me pronarët të objektit, deklaroi se do të zbatohet vendimi për shembjen e tim. Kur del vendimi i Këshillit Ministrave, nuk jam perëndia unë, zbatoj ligj. Po çfarë proces ky sot? Po ka vazhdim, ti ke vjet ta prish. Ta prish, çe? Ti do ta prish. Ne do të shkrimin dhe më dënojmë mua një zonë. Ta kam prishur domun, mbyrja shpiqme. Godina shekullore e qytetit Myzeqar do të shembet në kuadër të projektit të parkut të madh qendror. Janë 10 pronarë që kundërshtojnë aksionin, pasi ngren pretendimin se godina duhet të restauruar dhe ruajtur. Ata shtojnë se ishmërkatoja 100 vjeçare ka vlera kulturore e historike për të shkuarën e qytetit të Fierit.